Луис Ейлин дудат на Америку ка нисур концертет на чутетет ндрюшме прей датес нен. Кështу а edhe partneri ati, Kiara Tito, e cila ndodhet në Turqi për gjerime, ndodhen larg njëri tjetrit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Në koncertin e tij të fundit, Luizi teksa bashkë bisedonte me publikun, i dërgoj një përshëndetje Kiarës, duke u shprehur se e dinte që videot e tyre do të shpërndaheshin, e ajo do të shikonte këtë moment. Më pas, ai filloj të performoj këngën që i ka dedikuar asaj, ndërsa publiku shpërtheu në brohorima. Sigurisht që kjo video shkoj deri te Kiara, e cila ka shpërndar në Insta Story, duke ti ketuar partnerin dhe kras emrit të ti i ka vendusur një zemër të kuqe.